epilogu i sotshëm? Kushtem është prit që nuk do të ketë përparim në këto tema, sepse ne edhe adit kërë ishim herën e fundit këto, kur doli Zoti Konjufca me a deklaratën që kushta që bën asociacionin i bën të rati vendit, pra paralajmëroi që nuk do të ketë asgjë tre në Bruxelles. Pra edhe kjo ishte ai sinjali i cili na paralajmëron edhe shkuar në zgjedhje brenda 3 ose 4 muajve, sepse në këtë situatë që është Zoti Kurti nuk ka gatishmëri që ta përfundoj këtë marrëveshje. Dhe në këtë situatë, pra në këtë frym, mendoj që ka shku edhe takimi i sotëm. Ai u mundua të tash nëse shikoni atë deklaratën që dha në konferencë për media, e përmend marrëveshjen e orit. Shumë mirë, aty edhe nalet tek pika 10, ku flitet për 39 marrëveshje, pra nuk e përjashton. Edhe shumë mirë kur ndalet tek aja që thot duhet të zbatohen të gjitha marrëveshjet. Edhe unë jam për këtë pjesë, sepse jo vetëm një marrëveshje. Mirë po, tash ai Kurti vetëm një gjë e harran, sepse ju e dini, në këtë marrëveshje, është heqë dorë nga njohja. Zotit Kurti sot i ka në mend që qenë ka njohja atë në qendër, po qenë ka asociacionit. Dhe më thonë, një marrëveshje që e kam bështet vazhdimisht, sot në një forma tjetër është kontradiktor. Tash, ose atyre e kon gabim ose tash, sepse në këtë marrëveshje dhe në aneks nuk flitet për njohje. Flitet për 39 marrëveshje, e njëra prej tyre është asociacioni. Pika 2. Do të thonë, këto është problemi. Çka janë marrëveshje? A dhe shkon njohja pasaportave? Njoja sovranitetit, njoja kartës e Kombeve të Bashkuame për mos senim integritetit shtetit. Po kuptoj Zoti Kurti sa simboleve shtetore. Jo, marrëveshja pika 1 dhe pika 2 jo Zoti Kurti. Mirë po. Mirë po. 8 muaj ose sa muaj kanë shkuar ose nga marrëveshja bazë dhe nga aneksi, dhe sa do të folti mua për njohje? Sa tron mend ty që ajo marrëveshje që kemi thënë ne që pikën kryesore ka asociacioni, sot